Ndërkombëtarët nuk u ndahen listave edhe pasi ato u dorëzuan në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ambasadorja amerikane Yuri Kim zgjodhi Elbasanin për apelin e parë pas dorëzimit të listave. Sipas saj, jo të gjitha partitë kanë marrë parasysh kërkesën për të mbajtur larg kandidimit personat e inkriminuar dhe ka kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që të kontrollojë kandidatët. Më lejoni të them për çështjen e listave. Siç e tham më herët, pikpamja e Shteteve të Bashkuara është bërë e qartë në mënyrë jo diplomatike nga unë. Mendoj që partitë kanë marrë atë parasysh, jo të gjitha, por shumica e tyre. Tani listat janë në KQZ dhe është detyra e tyre së bashku me prokurorët që ti kontrollojnë, ti vetojnë ata kandidat. Dhe mendoj që nuk do të habiteshim nëse disa kandidat do të skualifikohen pas atij procesi. Kim u shpreh se Departamenti Amerikan i Shtetit u ka ndaluar hyrjen në Shtetet e Bashkuara tre personave. Dhe autoritetet shqiptare duhet ta kenë parasysh këtë gjë. E di që disa mund të thonë se po, është përcaktuar nga SBA, por nuk është dënuar. Mendoj se shumica e njerëzve me logjik do të thonin se kjo nuk është provë pafajësie, por është provë e mangësive të sistemit të drejtësisë së Shqipërisë dhe nevojës për reformën në drejtësi. Kjo nuk ka të bëjë me faktin nëse Shtetet e Bashkuara pëlqejnë apo nuk pëlqejnë dikë, por ka të bëjë me faktin se nëse sekretari i shtetit ka vendosur, pas kërkimit, informacionit dhe kohës së bollshme, që dikush përbën kërcënim për sigurinë e Shteteve të Bashkuara. Ambasadori amerikane u shpreh se ata persona që sipas Departamentit Amerikan të Shtetit cënojnë sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, përbëjnë kërcënim edhe për sigurinë e Shqipërisë. Nëse dikush është kërcënim për sigurinë e Shteteve të Bashkuara, mendoj se është e vlefshme që votuesit shqiptar dhe autoritetet shqiptare të shqyrtojnë nëse ky person mund të jetë një kërcënim edhe për sigurinë tuaj. Yuri Kim u takua në Elbasan me përfaqësuesit e partive politike në këtë qytet, Gazmend Bardhi, Taulant Balla, Monika Kryemadhi dhe Rudina Hajdari.